Ka një popull të vogël në një vend të vogël që s'u përkul kur. E quajnë shqiptar. As perandorit, as luftat, as varfëria se zhduken, sepse ne jemi thjesht gjak, jemi kujtes, jemi mal, jemi këngë që s'mbaron kur. Kur të tjerët ndërtonin pallate, ne ruanim gurët tanë të lashtë, sepse çdo gur ishte histori. Kur të tjerët dorëzoheshin, ne betoheshim me besë dhe ngriheshim përsëri. Nga Ismail Qemali me flamurin në dorë, te Skënderbeu me shpatën në qiell, nga burrat që dolen nga malet e nënat që rritën heroni me duar të lodhura, të gjithë me një zemër, Shqipëria. Edhe kur bota na harron, ne sërish ngrihemi, sepse në damarët tanë nuk ka ujë, ka krenari. Ne jemi ata që nuk u përkulën kur, që se haruan kush janë, edhe kur u detyruan të largohen. Nga malet e veriut deri te valët e Jonit, gjaku i njët flet, jam shqiptar. Dhe nuk do përkulem, as sot, as kur. Sepse kombet e mëdha nuk maten me numra, por me zemrën dhe zemra jon rre për Shqipërinë.